Një rast tjetër i dhunës në familje është regjistruar në Tiranë. Mësohet se një 46 vjeçare nga Tirana ka denoncuar në polici bashkëshortin e saj, pasi ky i fundit ushtronte dhunë psikologjike. Bëhet me dije se për shtetasen me inicialet FM u plotësua kërkesa për lëshimin e urdhrit të mbrojtjes. Në datën 14/6/2018 u plotësua kërkesë padia për lëshimin e urdhrit të mbrojtjes të menjëhershëm për shtetasen FM 46 vjeç banuese në Tiranë, pasi dyshohet se bashkëshorti i saj ka ushtruar dhunë psikologjike ndaj saj, njofton policia.